Më besoni mua, nuk ua njohim zakonet kinj dhe tan verior, sepse u njohim vetëm barbarit, që kanë bërë mbi Trojën dhe njerëzit tan. Kemi derdhur lumen gjaku, kemi humbur jetë njerëzore, na kanë grabitur prona, na kanë shpërngullur me dhunë. Po mirë, si jetojnë ata brenda familjes dhe fisit? Pikrisht për disa prej zakoneve tyre do flasim, në dukjet pabesueshme, por një gjë tillë e pohojnë vetë ata. Një zakon morbid i serbëve, kur babai mbushte 60 vjet, i biri i tij e merrte me vete dhe e dërgonte në vend të caktuar. Zakonisht afër një proi dhe e vriste, ose me sakic, ose me tokma. Kështu shkruan Drazen Budic në vitin 2017. Sa çudi nga ne, askush nuk na ka folur për të mizori antinjerëzore të serbëve, bile as në kohën e turkut. Nga zakonet e tyre të fëlliqura ishte edhe një tjetër, gati pabesueshëm. Kjernat e martesës, babai e vërteton të i pari, nëse nusje djalit ishte e paprekur, duke filluar më herët se nga Kongresi i Berlinit, kur ky popull nuk ishte as shkrim e as lexim, arritit në shpërngull nga tokatona dhe të rritet në dëmë teritorit Dardan, dhe të mbria ty kushte dhe sot. Këta të quajtur njerës nuk kënaqin ende, edhe po e kërkojnë edhe Kosovën të ndajnë për gjysëm. Që nga Garashanini, Jovan Cvijiki, kanë shkruar me mira libra, broshura e pamflete, të cilat janë shtypra në gjuhët e Evropës dhe janë shpërndarë, po ashtu në Evropë. Evropa, jo që na njihte aq mirë dhe ju binde i librave tyre, ligjëratave tyre në për qendra kryesore të kontinentit, duke dokumentuar keqe më keq për ne. Sipas tyre, ishim popull i egër që jeton vetë maleve dhe se ju azaptuam tokat atyre, dhe ne ishim si arushat e shpellave, ku nuk dishim se kuj kemi varret e parve tanë. I pari që ka folur diçka me pesh ishte atë Gjergj Fishta në konferencën e paqes në Paris. Turqia dhe Rusia kishin angazhuar njerëzit më të mençur për të folur sa më keq për shqiptarët, të bindin perëndimin që ne jemi një mbetje turke, të sjellur nga ata, popull pa traditë, pa histori e qytetërim, që nuk meritojmë të kemi shtet, thjesht popull, që vetëm bishtin e kemi mangur. Në literaturën e sotshme të cilët serbët nuk e fshehin, ekziston edhe fjalë e tyre popullore, Zraeo za sekirce, i pjekur për sopat. Fjalë cila ka mbetur si rikujtues për kohrat, ku serbët e zvoglonin familjen e tyre në mënyrën më shtazarake, të quajtur lapo. Si pas këti senicidi mitik, kur burri mbushte 60 vjet, bëhej tepër dhe bar për familjen. I mbetej të birit ose ndonjë familjari, nëse ai nuk kishte djem, që ta dërgoni në pyll dhe me ritual ta mbyste duke i rënë në kokë me diçka të fortë ose me sopat për ta mbytur. Rituali vrasës donte që plaku të mbante një bukë pogaçe mbi kokë. Pogaçja mbi kokë simbolizonte që ai nuk meriton më të haj bukë, edhe me këtë nuk e meriton as tjetor, sepse ishte barre madhe. Ky zakon i fëlliqur është praktikuar deri në fund të shekullit 19, i cili më vonë është ndaluar me ligj. Antropologu Bojan Jovanovic, autori librit Tanja Lapota, do me thënë fshehta e Lapotit, tregon se ky ishte një zakon me konotacione psikologjike dhe në funksion social. Pra, mundohen të lajnë mëkatet mes një justifikimi, një veti që as shtazët nuk e kishin. Në studimin e tij të vitit 1999, mundohet të tregoj se si në një rast nipje paska fshehur gjyshin dhe paska qënë ky zakoni prapambetur që ka ndaluar me ligj në fund shekullit 19. Shumë herët se viti 1918, Tihomir Dordevic në librin e tij Jeta e jonë popullore ka përshkruar saktësisht arsyen dhe metodat e vrasjes së plakut 60 vjeçar. Edhe në librin Narodna Predanja e vitit 1929, në librin e shkencëtarit më të serb Vojislav Radovanovic, Lapoti përshkruhet si një akt i një rituali publik. Tregimi që të ngërin gjaku në shmetitull, ja si e kam mbytur babain tim duke respektuar zakonin serb, e shkruar para disa vitesh nga Mihalo Medenica. Përshkrimi i tij është merrues. Evo kako sam ubio zvog, ako zbog starog. Kështu shkruan autori Fahri Xhara, të cilit ju referova, në publikimin e bërë të Inforkultur. Madje ai e ka shoqëruar analizën e tij edhe me fotot marra nga filmi i Bata Paskalevicit me titullin Lapo. Ju mund thoni çfarë na duhen zakonet e serbe, ne kemi zakonet tona. Sigurisht, por
ja që fati I keq na I ka sjell në pragun e shtëpis. Edhe të mos harrojmë se dinastitë serbe bënin martesa me familjet e princave shqiptar. Dërsa aktualisht shumë vajza shqiptare të Kosovës janë martuar me shteta serbë. Mund të ketë edhe shqiptarë të martuar me vajza serbe, sigurisht në numër më të pak. E me gjitha të platformat anti-shqiptare të hartuara nga akademikët serbë, qysh nga Qubriloviki, vazhdojnë të ndërfyese për politikanët slavë. Unë do ndalim të platforma e nobelistit serb Ivo Andrić, fragmente të publikuara nga forum.pikal.com. Shkrimtari mirë njohur ishte atër një diplomat I lartë I mbretërisë Jugoslavisë. Në janar 1939, me kërkesën e qeverisë, Andrić hartoi një zgjidhje për problemin e Kosovës, në cilën ai propozoi dëbimin e një pjese të popullsisë shqiptare në Turqi, si dhe ndarjen e Shqipërisë midis Jugoslavisë dhe Italisë. Sipas cilës Serbia duhet merr të Shqipërinë veriore. Sipas tij, ndarja e Shqipërisë do të eliminonte qendrën tërheqëse për pakicën shqiptare në Kosovë, e cila në situatën e re do të ishte më lehtë për t'u asimiluar. Ne do të merrnim përfundimisht 200 deri në 300 mijë shqiptarë, sugjeron Ivo Andrić. Por ata janë kryesisht katolikë romanë, marrëdhënia e cilëve me shqiptarët musliman nuk ka qenë kurrë e mirë. Çështja e emigrimit muslimanëve shqiptarë në Turqi gjithashtu do të ngrihej në rreth anë treja, sepse nuk do të kishte asnjë veprim më të fortë për ta parandaluar atë. Qeveria serbe nuk reagoi menjëherë për projektin e Andrićit, sepse filloi lufta e dytë botërore dhe u zhvendose gjithë ideja për zgjidhjen e problemit të Kosovës. Andrići mbronte me ngulm tezën Ballkani Ballkanasve dhe propozoi ndarjen e Shqipërisë pas një takimi me ministrin italian të punëve të jashtme në janar 1939. Lejimi I Italisë të marrë së paku një pjesë të territorit Ballkanit është më pak e keqe, sepse vetëm një gjë është e rëndësishme për ne në këtë moment, edhe kjo është siguria strategjike e Kosovës, tha Andrići. Marrja e Shkodrës mund të kishte një rëndësi të madhe morale dhe ekonomike në atë rast. Kjo do të na mundësonte të kryenim punime të mëdha, hidraulike dhe të merrnim tokë pjellore për ushqim në Malë të Zi. Për shkak të këtij raporti, Ibrahim Rugova, pas vdekjes së Titos, si presidenti I atëhershëm I Shoqatës Shkrimtarëve të Kosovës dhe Metohisë, kërkoi që të gjitha veprat e fituesit të çmimit Nobel të fshihen nga letërsia në gjuhën shqipe. Historiani Dragan Petrovic thekson se angazhimi politik I Andrićit ende ngul sytë e shumë njerëzve sot, sepse shkrimtari I njohur ishte një patriot I madh serb, I cili nuk është I dëshirueshëm sipas standardeve politike moderne që imponohen. Nga këndvështrimi I mediave të sotshme dhe një pjesë e skenës politike në Serbi, evokimi I Andrićit për interesat e vendit dhe popullit është I papranueshëm, ashtu si ata nuk mund ta falin atë që është antar I Bosnjës së Re edhe një nga 10 ramira të burgosur politik serb. Ne jemi dëshmitar që shumë nga këta, si në perëndim ashtu edhe në ish Jugosllavi, po përpiqen të rishikojnë historinë. Darja e Shqipërisë ju afrua udhëheqjes Jugoslave nga ministri italian I punëve të jashtme Conti Ciano në fillim të vitit 1939. Princi Pavle hodhi poshtë këtë plan, duke sqaruar se ne nuk kemi nevojë për më shumë shqiptarë. Ja pra, këta janë fqinjet tanë. Faleminderit.